Përshëndetje tonë, mirë se ardhët në Gamecast TV. Jena të vazhdu Resident Evil 7, pjesa e 7. Si që shëshini, nuk jena kur gjo hiqë prej plumave. Edhe që kana duhet me bo qëtu, duhet me marrë një dorë. Me kryu këta serumin, duhet me gjithë një dorë. Edhe me mbytë këtë shtrijin. Po, pjesën e kalumë nështë e kini pa, se më ra aty në birë. Edhe që aty dona me hitash, po mas pari dona mi kontrolu krejt që të sandë me gjithë në e plumë se kena mure me këtë shtrigen e keqe që pi thonë mune. Tash këtu ndo këtë si janë ato miza, ose janë gjithë janë qëto miza këtu bre. Hadë po shkojmë këtona. Po këna që dhune të hiqë tona. Zdi sa herë jom hi dhej qëtash. Ta shveç aty të ajo dera, do në mi mbjet do sen dhe do pluma. Edhe, se në është të nabjen mëre me këtë. Se që ato ne i ka jep. Që ko kjo birë. Që aty posh do të me hi. Kuku që shtu që më ka dole, ajo që shumë ka patute. Qa ka qëtu tash, kur gjo ish? Qa dorën, edhe një shpritës në e kena. U do krejtë si kur heba. E tash... Aja qa plumat. Qa kjo më bëfti. Qa e dhjimi e përse. Me 5 pluma s'kem që ka me bo, na duhen ma shumë pluma. Ta shë 100% kër e vrojmë këtë shtrigushken, na jep të farë pjesë ose diqka për që derë me him randa. Po him na është ta rrugës mund dhe me gjithë këto pjesë. Dhe zë dritën dhe unë kësha zemrën. Shala nuk më delë diqka që tona se desë s'kom për ta që së shotgunin të repertiratim. Për që për tullë ta me më dojë që tu diqka me më shtë jetët. Treasure photo. Hello? Hello? Herë. Qysh veç më së më thuj sës... Qysh mërë vla nuk gjash kur gjo heq mërë une. Kështu është lirojmë nga një vend. E rizikum një plumë, e tash këto. Me kombinu, s'kena me qka me kombinu. Heba. Qysh mërë, prej t'i lo njera që ato pare une. Atje, e kjo mirë, tash vime t'marë une zama ty. Flame round, e edhe ty vimit marrë. Kuku farë zonëve unë të indije. Shte e kini bo që t'loj që ka që prekësh me mre. Që ka që tu, ha. E edhe ty vimit marrë, hiq më standin. Qele zama. Ma qena qëtu, alo, na duhet me ardhe i qëtu.
Këtu në barë ko ka qetë, po më pëlqen. E tash. Çka na duhet? Treasure photo, it's on the night here. Try to find it if you can. A dhe pe këshirë mjerë që të foto që po thot. U duft TVC-ja di ka u konë. Qilë si i shkorpionit në është ta nuk më vynë për kur zhjo hisë njerë për njerë. Që është të qe që e kësha leonë, nese më vynë duhet më këthuj më falni. Paret i harxhojmë që të qe. Se kena edhe një. Edhe e marim këtë një fare. Qa kjo a pjesë e serumi që. Nishi. Edhe qëtu. E qesim. Një coins. Edhe tet nga kanë bet. Më shalet. Më shalet deren. Më shalet deren. Pe bojmë nga një save qëtu puna. Nese ndale të rrim ose diqka. Mos t'i boju në këto sende prap se prap. Se më shumë shpesh për në ndalet rrima. E tash kështu unis pa edhe ty siret fotografiko me t'lonë që të mërënë dhe sen si e kam vynë të veceja t'i që ka u konë qëri seruma. E, steroids. Kjo më do këtë në vynë për këtë serum për me kombinu. Bënd këto edhe këto me përdorë dy vende jënë dy vende pak i kom 10 minut ajse ti si e kam vynë kur gjojsh njerë ha që vendi që kjo është vendi fotografia që është po vëllo Magnum Memo. Se ku Magnumin une? Që ku Magnumi? Që ajo foto që tu kje edhe se që shë mbajta në mend. Që ashtë që? Tri vende, a do një mërë tri vende? Kjo, mirë me mora. Ti shliron muskuj. Qa me bongë në pak pik plumi. Shumica e kanë qitë. Kushe ka lujt këtë Resident Evil. Së po thëmë veç 80% e kanë qitë easy. Let. Që kure qëtë let. Veç me thikë mund është mi vra. Këta bosat. Mundë me bo një kombinim në ashtu. Mirë. Edhe këta e përdorim të në mavonë edhe dy vende i kena. Katër pluma shotgunit e... Kupse se kombinova me këta mre. Për pluma qëfar ljopim. Ndo këtë bët... Bënë edhe për pluma. Halo? Qysha që ka kjo e... Qysha kombinova unë e këta... Po shrije që e më kombini? Amo... For the granada launcher... Po nuk i ka mune atë granada launcher... Qa kombinova kështu... Qa bona... Puta...
Flame Round. Që tash, që ta e piva me kast, veç së më të regu ka ka sende. Qa bën e enimin, kuku. Mirë. Moshe. 120. Që t'je paska diçka? Qa t'je paska diçka? Më bloku. Qa mora më rdo kështë? Me qka me të kombinu së? 4 pluma shotgani. Tet pluma shotgani edhe një qësi e tash mundë me kombinu diçka me bo. Edhe një heba me bo. Du me thonë 12 pluma shotganit edhe 110 kësi. Që janë e dalin, kur që heq. Qare ku dole e që qka bona e jarzita kësi në paljava e Una du të me këshyr Me qka me të kombinu, qa të mora pa? Qa me bo unë, të regom një. Mo, more, qa bona e përdora këtë. Qarë tash mu? Do të një ikë për kësajna se o ka do me më qa
Pojebem. Ajde za mnom. O, slušaj kak ješ. Puško ima, ne? Fajn gdje je. A bo ne da to ona medalja? Pa se kak to ona pljuma sa duš. Skom vende. Oka derke odika. Oka milšon će to bubate voglja. Ik bre paš zote hek mu ili ti. Adlim ti. Adlim ti bić. O hek mu omiz. Non let. Ha, raš pošt. Ne, pa dumeš ko. Mu vši me ta. Kaj će var zona, vejo, kaj šan tak si, kaj je? O tu bo operacijan, dika. Opet ili še će si bubat. Aha, kjo mir se pomijep to, a? Nije. Oje, more! Ić! Ota! Ma! Ču tak! Iku tuj. Kuku. Še. O, repetirat ma špeta. Komo energije. Oka. Čo peto kaj će tako? Mi zadnika. Če ćeš bodan gude? Če show yourself? A je om šef. Če me bomo ne me kto pak kljuma će i kom će sumor bo. Jesteś bradyczka. Tam, bytene. Oj. Undal kjo. Undal. Ej, a jedini se kom ljudi kto, jer nuk je kom prekli gord. A jedini se.
Para me ndoni jo atë punë. Që kjo është, ej, që edhe 15 minuta e më luft me to, pa pluma të ikshu, s'ko mas energji. E të shvejt. Edhe, kush fara. E hongra një heba. Herba laj. Bëhën, bëhën ama. Ama bëhën. O, kam një. Ik taš. O, e kom një kësin e i. Përdore mërë se asë se kom po që e kom e i qa kom boj. Kur gjëjtë s'kom si që shëshini? Kur shkoj? Së mundëni me besu që qësoj e më luft me ta e i. Po aso kam jep kur gjoj qas flokas. A mërë vlo plume, a mërë vlo. Këto nës kesh, këto nës jim pun, shuj. Mirë. Aha. Ma. Ma se po më vynë. Plumat po më vynë. Qërë ku jenë mrenda e. Ha. Po më për cilin këto flutra të dekjo mi. Erdh kjo, erdh. Hadë, hadë. Ek mi një mizat, ek mu një mizat. Me thrikjëm të umor me të tashti, para me do që varë zavoljëm. Që të mdo këtë kjo fjoka këtu u qelë, hadë amë diqka. Bravo bre. Se poshtë. Në gjithu në në tash. U! Ish! Ec. Shuj tash jëm. Tash jëm pak si mirë. Pes t'lu me i konë. Ku je budalitë? Aha. Po! Shkova unë poshtë zemë. Që. Mere, mere! O tu mi të shumë petë mizët. Në mos me qëra mizat. O, ik! Ik, bre! A, ta është pak pështova, bre! Ta është pak pështova. A di që mo, a di që mo bre, besoni se nuk e kini po këto që ka ndodhë, nuk e kini po e. Ku, ku. E mora këto e, nuk e kini po që kom hek me këto e, 10 minuta e. Po veç kërë kom po që se kom prej këtu në gjiru. Mas që e myta atë plaken mund tërpret diçka. Edhe erra deri qëtu bona një save të na përvazhdojmë pishtujt. Ajo plaka në ka jep këtë dritën që duhet me qitë të ajo dera që duhet open the old house second floor door. Duhet me thonë duhet me gjetë, duhet me qelë derën, tashme këta e qelim derën
edhe na duhet me gjetë dorën për qatë eksperiment. Dora e kujnë është zdi, 16 pluma i kem, mu po më vynë pluma të shutë ganit, nuk po më vynë asë një plumë tjetër. Tash po shkojmë në atë shpinë e vjetër. Alo, se mi këtu e tonë këto punë, që kënë njeri në bërë i patej. Puna ma e madhe dhe i qëtash në bërë, që këmë po dhe jere është, u bërë i që kjo që ka bërë, që e qëtu e kina vërë këtë plakin, tash po shkojmë atje. Bu, veç më së mdel di qka se, nuk kom qef me mdallë, kryt po mdhem, nuk jom disponim, me bu me mdallë di qka veç atë flake, kom edhe qëto 16 pluma, të kufizumi na me pluma e. Qa dhe me thonë Resident Evil prej fillimi të konë qështu që. E kena vra atë plak, kene kena vra. Ketë, qa kjo? Hajde po shkojmë. Oj, kuku, qka kjo? Ti pim shumë pjanës, ha? Si pim shumë pjanës, si bishtin e jetet. Qetera. I kem që si flok kem, që ajo është kryesore, se kem flok. Hajde të qetë ta shumë ty. Krokodil! Kuku! Topi! Që topi? Ka me marrë topi? My family. Elovin. Kipëm do vetë se diçka më basë kome më këcy. Aj topi në është api promoje, sra. Që bicikla. Qa ka që tona? Vesh më së më këceni bebat. Bebushka. Që ke pas ka bu anijen vizatu me të uthuj anijen njerëzit të dek të aniki. A ti e gjujt e topin, ha? Kejto kam do këtë co ka ez dikush pasha zotë për sotë. Mo bre, mo më sëmë qa tona, qërë jetë atë zitë aty. Bo me dalë në tona, e. Qërë së konë kjo krejtë gjumë? U që u pi gjumë. Ta shë më dalë në ta bu dalë. O, bebatë. Po bin bebat. Ketë një letra e në something wrong with her. Diçka kanë. Mësë më mëshelë, deren, mësë më mëshelë se ju e dini su në era dhe ishtu Ketë i vrava i pastrova. Ha. Rilerë këma bon. Rilerë këma bon. Kuku këtona ko ka farë qike. A të luj me top. Au,
Все, что кушал. Все, все. Умше. Че ту емна? Че ту емна? Че кьо кариха? Митис? Edhe këtu mbas po thot. Hello. Hello, Jaran. Shkem Jaran. Dora. Dora. Gdje ja Dorën? Eh, që që kam po mire. U Roma një fatin. Ej. Edhe hecim na. Kaj për mdojë këtë cokat? Këtë u dollë këtë. O, së ka i bon ljaka kur zhjo e shtina e. A dhe tona, hecë. Eca unë që shtu qe. Rrit i zemër. Rrit zemër se s'kom kohë me prit. Tu ngote shrim pas pak ku duhet me ik bicikla deras o mos bëko tu ngot mos bëko e kena dorën me veti. Mos t'hiv shamoa tona, heq. Që telefoni? Alo. Did you find it? Po e gjeta dorën. I got it. Are we really gonna be able to make Sarah with you? Ishala unë gjiru edhe zoni i lojes. Se nuk jom ka di, ishala unë gjiru. Se shumë kom hek. I'll be waiting for you in the trailer. Alright. Edhe diku shu ka njet. Ishala nuk... Nuk më del tash. Që pa shkallave tash. Se i në shkallave. A gjithë kur po qerit në i diqka trej po na blokon ka pak. Po skodet, neve nuk na pengon që jo. Po dalim pishtujt. Ku ton këto shkolla? Ishala këtu jasht. Kur nuk na del diçka më rëmbur se na ishtin jetët. Ade tu, e bëjmë një telefoni. Hello. Now where the hell are you? You know, never mind. We only need the head and you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy. Huh. Well, you should know, I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Look, Mumar, tash me ket djalin. What do you need them for? That's family business, Ethan, and not your concern, understand? Now,
little activity I put together just for you. What activity? I know you're excited. Ça n'a vu une tache neve, je suis dans un dorm. Po, mos po na vinë edhe kryç, ka tha. Partner, it's for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you! Oh, come on now, don't be like that. You want to have fun, don't you? Now, look in the fridge. Shën frigider, po thot. Dhe bojën e një safe, tona këshyrën e në frigider. Jo, këtu safe. E tash nga këshyrim për shef në friz. Krytë dikujna e... Duhet me gjithë këtë dissection room. E gjojna. Shok më mërmendje se jo ka pëlqyë që kjo pjesë. Mos harroni me bëu share, like, comment. Edhe unë shumë fail, më hiqet loj. Edhe shihemi videon e ardhshme.